10 mijë afganë gjenden në Shtetet e Bashkuara, ose do të mbërrinë së shpejti pas marrjes në kontroll të Afganistanit nga talebanët muajin e kaluar. These evacuees have gone to a second country. Këta të evakuuar kanë shkuar në një vend të dytë. Disa prej tyre janë në Doha, disa prej tyre në Abu Dhabi, disa prej tyre janë në baza ushtarake në përbot, ku po bëhet një lloj përpunimi dokumentave. Thot zoti Bates. Adam Bates është jurist me projektin ndërkombëtar të ndihmës për refugjatët që ndjek rastet e shumë afganëve. Ai thot se fushata për zhvendosjen e afganëve rivalizon zhvendosjen e refugjatëve vietnamez pas luftës amerikane me Vietnamin, dhe se imazhet nga Vietnami duhet kishin shërbyer si paraemrim për evakuimin nga Afganistani. I think many Americans remember the images of the US helicopter. Mendoj se shumë amerikanë mbajnë mend imazhet e helikopterit amerikan duke u ngritur nga çatia e aneksit të CIA-s dhe njerëzit që u lan pas. Ai imazh duhet të ishte në mendjen e të gjithëve, dhe ne kishim muaj për ta shmangur diçka të tillë. Për fat të keq, mesazhi nuk zuri vend dhe evakuimet nuk filluan në Afganistan deri në momentin e fundit. Thot zoti Bates. Until the last moment. Afganët e evakuuar nga Shtetet e Bashkuara kanë ardhur me nivele të ndryshme statusi. Disa janë shtetas ose kanë karta jeshile. Të tjerët kanë vizat veçanta e migrimi, dhe një numër shumë i madh janë pranuar me kusht për arsye humanitare. Këta të fundit nuk kanë përfitime apo status. Analistët thonë se Kongresi duhet miratoj legjislacion për të ofruar afganëve të pranuar me kusht një mundësi drejt shtetësisë në një periudhë të shkurtër. Kjo ndodhi me refugjatët kuban në vitet 1960 dhe refugjatët kurd nga Iraku në vitet 1990. Shumë vietnamez gjithashtu hyn me kusht në Shtetet e Bashkuara për arsye humanitare në vitet 1970. Përveç legjislacionit, ekspertët thonë se ndihma nga qeveria federale do të jetë e nevojshme dhe urgjente për fonde dhe burime njerëzore. Nëse jepet kjo ndihmë, ata thonë se perspektiva do të jetë shumë më e mirë. In many ways, the United States has had major successes. Në shumë mënyra, Shtetet e Bashkuara kanë patur suksese të mëdha në integrimin e disa popullsive, si ajo që po shohim tani. Nuk ka qenë gjithmonë e qetë apo e lehtë, por e ka bërë vërtet Amerikën një shoqëri shumë të gjallë dhe të larmishme, dhe shumë njerëz mendojnë se kjo është një gjë e mirë në vetvete, sepse ky është një vend ku pothuajse të gjithë ose paraardhësit e tyre erdhën këtu nga diku tjetër. Pra kjo është vërtet pjesë e traditës amerikane, thot zoti Warwick. Somewhere else. And so this is very much part of the American tradition. Por jo të gjithë dëshirojnë rivendosjen e refugjatëve afgan. Disa zyrtarë të lartë republikanë dhe të tjerë që dëshirojnë kufizime të rrepta për emigracionin, shqetësohen se nuk do të ketë burime të mjaftueshme për të siguruar se nuk do të lejohen në vend terroristë të mundshëm. Megjithatë, anketimet aktuale tregojnë se shumica amerikanëve nga të dy kahet politike mbështesin përpjekjen për rivendosje. This issue has such incredible bipartisan support. Kjo çështje ka patur një mbështetje të madhe dypartiake, dhe ndoshta sinqerisht kjo është një mundësi për të riformuluar përfundimisht debatin se si duhet të mirpresim ata që duan të vinë këtu nga vende të tjera, thot Camille Mackler.